Ish këshilltari oborrit mbretëror Murat Basha ka shprehur mbështetjen e plot ndaj Princ Lekës ku shprehet se e njeh më mirë se të birin dhe se sipas tij është një njeri i ndershëm dhe nuk gënjen asnjëherë. Sipas tij emri i tij këto ditë është njollosur pa të drejtë në rrjetet sociale dhe se vajza e tyre e vogël Geraldina ka qenë prezente në shumë situata të tjera spak të këndshme që çifti kishte pasur mes tyre. Kemi folur me princin 40 minuta para, ai më është betuar që nuk e kam ndarë unë, duke qenë se e njeh mirë. Besoj se e njoh më mirë se sa njoh Tim Bir, sepse me Tim Bir nuk më bie rasti të rrim shumë, vetëm në stërvitje dhe pak në shtëpi. Me të kam ndenjur dhe kam bërë biseda nga më të ndryshmet. Unë u plaka duke u rritur princi, e njoh shumë mirë, është një djalë i ndershëm dhe nuk di të gënjej kur. Më tha që video nuk e kam ndarë unë. Avokati i tij e ka pasur videon, është djalë shumë i ndershëm, shumë korrekt, nuk gënjen e mashtron. Ai ka ikur nga shtëpia kur kam filluar problemet, se nuk kam filluar sot problemet. Nuk është ajo vajza arsyeja e ndarjes së tyre, kur nuk shkon një gjë nuk shkon. Nuk a shkuar marrëdhënia dhe çdo kush mban fajin e vet mbi supe. Di të them që Princ Leka atë pronë ka trashëguar me gjysh dhe baba, ka ikur nga ajo pronë, ka lënë ish bashkëshorten aty me vajzën dhe vet është në një shtëpi me qira derisa të zgjidhet problemi i divorcit. Ajo vajza e vogël quhet Geraldine dhe historia ka filluar në sy të saj. Ajo Geraldina e vogël me emër të madh ka parë dhe një ngjarje dhe kjo video do e ndjek gjithjetën dhe do e ndjek historia, do ja kujtojnë të tjerët. Thot Basha